Ditët e fundit të ndërrimit të viteve shoqërohen me trafik të rënduar të automjeteve. Ndonë se numri imigrantëve të ardhur për të kaluar festat me të afërmit këtë vit ka qenë më I ulët, si pasoi masave anti-Covid, është përsëritur e njëjta situatë. Radhë të gjata automjetesh që qëndrojnë për minuta të tëra të bllokuar në trafik. Pamjet janë të njëjta në çdo rrugë të qytetit bregdetar, ndërsa më problematike gjendja është në hyrje të Durrësit. Situata është përkeqësuar edhe si pasojë reshjeve të shiut që po shoqërojnë ditët e fundit të këtij viti. Ndërsa efektivet e policisë së qarkullimit rrugor nuk kanë mundur ta normalizojnë situatën, që duket do të mbetet e pandryshuar në ditët e fundit të këtij viti.